Kanë nisur pa probleme të ndjeshme procesi zgjedhor në Kosovë. Zëvendës komandanti i policisë Kosovës në veri, Besim Hoti, tha për radion Europa Lirë se gjendja e sigurisë është kryesisht e qetë. Megjithatë, ai bëri të ditur se në tre vendodhje në afërsitë e qendrave të votimit, disa qytetarë janë duke bërë thirrje për të bojkotuar procesin e votimit. Këta persona po qëndrojnë në një distancë më të largët nga qendrat e votimit dhe nuk kemi të bëjmë me bllokim të hyrjeve drejt për drejt në qendrat e votimit, por vetëm me shprehje të pakënaqësisë tyre me këtë aspekt. Thjesht ata thrasin njerëzit për bojkotim të këtyre zgjedhjeve, tha Hoti. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve bëri të ditur se në gjithë territorin e Republikës Kosovës janë hapur qendrat e votimit. Kryetaria Valdete Daka tha se procesi i votimit është duke shkuar mirë, me përjashtim të një qendre votimi në veri të Mitrovicës, e cila për disa shkaqe teknike nuk është hapur ende. Kryetaria KQZ-s tha se gjatë paraditës nuk ka raportime për incidente apo parregullsi eventuale. Sipas të dhënave zyrtare të prezantuara nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve në garë për të zgjedhur kryetarë në 38 komunat Kosovës, janë 224 kandidat, kurse për asamblet komunale garojnë 7704 kandidat. Lista përfundimtare e votuesve përmban 1.779.357 emra, të ndarë në 38 komuna, me një rritje për 191.103 apo 11.72% në krahasim me zgjedhjet e kaluara. Numri i qendrave të votimit është 798, ndërsa ai i vend votimeve 2366, me një rritje për 86 vend votimesh nga zgjedhjet e shkuara. Lista e votuesve jashtë Kosovës përmban 8383 votues.